Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ këtu në News24. Pas shëmbjes së urës në Gjenova të Italisë, ku humbën jetën 39 persona, qeveria ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme për një periudhë 12 mujore. Kryeministri Giuseppe Conte është shprehur se tragjedi të tilla janë të papranueshme në një vend modern. Ai paralajmëroi revokimin e koncesionit të mirëmbajtjes së autostradës. Kryeministri i Italisë Giuseppe Conte ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme për një periudhë 12 mujore në rajonin e Ligurias, si reagim ndaj shembjes së urës në Gjenova, ku humbën jetën 39 persona, mes së cilëve edhe 2 të rinj shqiptar. Kreu i ekzekutivit italian gjithashtu tha se do të ndaj 5 milion euro shtesë nga fondet qendrore për rajonin e prekur nga kjo tragjedi. Tragedie che sono inaccettabili in una società moderna non devono accadere. Questo governo farà di tutto per evitare che tragedie del genere si verifichino nuovamente. Tragjedi të tilla janë të papranueshme në një shoqëri moderne dhe nuk duhet të ndodhin. Do të bëjmë gjithçka për të shmangur ngjarje të tilla në të ardhmen. Për këtë, do të kemi revokim të koncesionit të mirëmbajtjes së kompanisë L'Autostrade per l'Italia. Nuk mund të presim kohën e drejtësisë penale. Ne kemi detyrimin për t'i bërë qytetarët të udhëtojnë në mënyrë të sigurt. Pasi kishin ndërprer kërkimet për të mbijetuar për shkak të rrezikshmërisë që paraqiste pjesa tjetër e urës, ekipet e shpëtimit kanë rinisur punën për të gjetur trupa të tjerë në gërmadhat e urës Morandi. Më shumë se 400 persona janë evakuar nga zona ku ndodhi ngjarja e rëndë. Ende nuk dihet shkaku i shembjes së urës. Autoritetet në Gjenova kanë shpallur 2 ditë zije pas kësaj tragjedie. Mes viktimave të tragjedisë në Gjenova të Italisë janë edhe 2 të rinj shqiptar, Marius Dieri dhe Edi Bokrina. Ata po udhtonin me makinë për punë dhe ishin mbi ur në momentin kur ajo u shëb. Për disa orë familjarët shpresuan të gjenin të gjallë në rënoja, por fatkeqësisht ata nuk kishin mundur të mbjetonin. Sa kaq ambasadorja jonë në Itali, Anila Bitri, konfirmoi se nuk ka shqiptar të tjerë të përfshirë në këtë tragjedi. Shembja e urës Morandi në Gjenova të Italisë la pas një bilans tragjik, me 10 viktima, të plagosur, shtëpi dhe makina të shkatruara. Mes viktimave janë identifikuar edhe 2 të rinj shqiptar, të cilët po kalonin me makinë mbi ur në momentin e tragjedisë. Marius Dieri dhe Admir Bokrina, i njohur me emrin Edi, po shkonin si çdo ditë në punë në provincën Rapolla të Gjenovas. Zona ishte përfshirë nga moti i keq dhe her pas here rrufet shkaktonin zhurma të forta. Rreth mesditës kur makina e tyre ndodhej në mes të urës Morandi, u dëgjua një zhurmë e fortë. Asfalti u qa dhe makina e tyre bashkë me shumë mjete të tjera ra nga një lartësi rreth 100 metra. Familjarët e të rinjve shqiptar njoftuan autoritetet se djem nuk ishin bëritur në punë dhe ora kur ata duhet të kalonin mbi ur përkonte me çastet e tragjedisë. Për disa orë familjarët shpresuan të gjenin të gjallë poshtë rënojave, por fatkeqësisht ata nuk ishin mundur të mbjetonin. Mëngjesin e së mërkurës ekipet e shpëtimit nxorën trupat e pajet të 2 djemve shqiptar, Marius Dieri 22 vjeç nga Shijaku dhe Edi Bokrina me origjinë nga Shkodra. Lajmi për humbjen e shqiptarëve u konfirmua nga familjarët e tyre në Shqipëri. Po tira telefonit, nuk përgjes, atëre mua me vesh ata kanë të shkuën punë. Pra ka qenë duke shkuën punë? Të shkuën punë, po taku me shoqen për 10 minuta përpara. Shoqen kalon në shtëpi, të shkuën që ka punuar në një hotel, në shokun e vet. Për vdekjen e 2 të rinjve shqiptar reagoi edhe ambasada jonë në Itali. Duke u shprehur ngushëllimet e sinqerta familjarëve të viktimave, ambasada është në dispozicion të afërmve për të gjithë asistencën e nevojshme. Ajo që ne ofrojmë është gatishmëria për t'i asistuar në nevojat që do të kenë, që do të paraqiten, sipas rastit dhe situatave që do të krijohen. Kemi një kërkesë për ta rikthyer trupin e njërës prej viktimave në Shkodër, ndërsa në rastin tjetër me sa duket do të qëndrojnë në Itali pranë familjes. Ndërkohë ekipet e shpëtimit po gërmojnë në rënoja për gjetjen e personave që rezultojnë të zhdukur. Konfirmohet se mes tyre nuk ka shqiptar të tjerë. Përveç 2 viktimave fatkeqe, nuk kemi shqiptar të lënduar në spitalet e Gjenovës. Natyrisht kërkimet vazhdojnë edhe për disa kohë, sipas protokollit
të vendosur nga autoritetet kompetente italiane, por për momentin lajmet nuk janë të trishtuara. Mes viktimave të tragjedisë në Gjenova është 7 vjeçari Samuele, i cili ishte nisur bashkë me prindërit e tij për në shtëpinë e gjyshërve që i prisnin për drek. Voglushi u mbi jetën bashkë me prindrit pasi makina e tyre era poshtë bashkë me urën, por në mes të tragjedisë pati edhe nga ata që shpëtuan për mrekulli. Dikush ishte nisur për pushime. Disa ktheheshin në shtëpi e të tjerë ishin duke punuar mesditën e thëmartës në Gjenova, kur ura morandi ushqim dhe mori me vete edhe jetët e tyre. Mes 10 të vdekurve ishte edhe 7 vjeçari Samuele Robiano, i cili po udhëtonte në makinë me prindrit për të shkuar për drek në shtëpinë e gjyshërve në provincën Voltri. Po përshkonin një rrugë që kishin bërë kush e di sa herë pa e ditur se do të ishte rruga e vdekjes. Gjyshërit i prisnin në tavolinën e shtruar, por teksa i telefononin, askush nuk përgjigjej. Ndërsa prisnin në televizion u transmetua lajmi për shembjen e urës. Telefoni vijonte të binte, por askush nuk përgjigjej. Një i afërm i familjes rendi drejt vendit të tragjedisë dhe menjëherë njohu makinën e tyre në ngërmadha. Vogëlushi Samuele dhe prindrit e tij ishin të pajetë brenda mjetit të shkatruar. Ky kamion i ndaluar do të mbahet mendigjatë si simbol i tragjedisë në urën Morandi. Drejtuesi i mjetit Luigi shpëtoi mrekullisht pasi një makinë e parakaloi dhe u detyrua të ulte shpejtësinë. Makinën që më parakaloi e pash kur ra poshtë bashkë me urën, frenova dhe hapa menjëherë derën duke dalë jashtë. Kamionin e lash të ndezur dhe vrapova, shpëtova për mrekulli. Një mrekulli ndodhi edhe për ish futbollistin e Kaljarit Davide Capello, i cili ra nga ura bashkë me makinën e tij, por fatmirësisht shpëtoi vetëm me disa plagë të lehta. Ai arriti të dilte nga makina me këmbët e tij dhe telefonoi tatin. Dëgjova një zhurmë të madhe, pastaj pash urën që po shkërmoqej dhe rash poshtë bashkë me makinën. Isha i vetëdijshëm, dola nga makina dhe telefonova babain për t'i thënë se isha mirë. Ishte vërtet ronditse. Në Gjenova do të mbahen 2 ditëzie në nder të viktimave, ndërsa autoritetet po punojnë për të zbuluar shkaqet e tragjedisë. Shpërthen bombula e gazit në magazinën e Çerdhes 14 në kryeqytet. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit sotëm në depon pranë Çerdhes që ndodhet në zonën e Alidemit në kryeqytet. Fatmirësisht nuk pati të lënduar, por vetëm dëme të vogla materiale. Pas shpërthimit të bombulës në vend ngjarje mbriti policia dhe forcat zjarfikse, të cilat bën të mundur shuarjen e flakëve. Gjithsesi, por informacione do të lidhemi në këto momente me Klajdi Bodin, kolegun ton. Klajdi, përshëndetje. Përshëndetje Senata, siç e thatë ju rreth orës 4:30 minuta, paktën kështu na është konfirmuar nga forcat zjarfikse. Në sallën e tyre operative ka një telefonat për një zjarr në Çerdhe numër 14 në lagjen Alidemi në Tiranë. Forcat zjarfikse kanë ardhur menjëherë në vendin e ngjarjes dhe kanë konstatuar, paktën siç na thanë, një rrjedhje të një bombe gazi pikërisht në magazinën e Çerdhje. Ndërhyrja e shpejtë e forcave zjarfikse sipas tyre ka shmangur ndoshta një shpërtim dhe një dëme të ndoshta pse dhe tragjedi. Sipas Arjan Ahmetit, shefi të pranë ndalimit të zjarreve në forcat zjarfikse të Tiranës, në një intervistë për News24, se nëse edhe pa kohë rrjedhja e gazit do të kishte vazhduar, ai mund të kishte shkaktuar një shpërthim të madh. Ndërkohë që sa do të theksuar që drejtuesit e le të themi drejtuesja e Çerdhe në Bashkinë e Tiranës, zonja Zhaneta Beqiraj, në një intervistë për mediat u shpreh se ngjarja dhe magazina është jashtë ambienteve të Çerdhes numër 14. Megjithatë duhet të theksuar se magazina është brenda rrethimit të Çerdhes, por ngjitur me godinën e saj, le të themi një shtesë ku përdoret të mbatur materiale të ndryshme si bomblat e gazit apo dhe sende tjera që i shërbejnë Çerdhes. Zonja Beqiraj theksoi për çfarë ishin këto bombula në këtë magazin? Atë po thoja, zonja Beqiraj na konfirmoi që Çerdhet në Tiranë punojnë me soba profesionale, po me gaz. Dhe ajo tha se tu ka një dizinformim dhe le të themi një aludim tjetër që ka një tentativë për një zjarrvënie të qëllimshme nga banor, megjithëse siç tha ajo ka pasur një roje, po ndoshta që nuk e ka vënë re. Gjithashtu ka pasur një debat me një prind i cili kërkoi nga drejtuesit e Çerdhes në Tiranë që mos përdoren soba me gaz,
por me korrent për të mos rrezikuar jetën e fëmijëve. Gjithsesi do të thonë që ka një vlerësim, një përplasje midis policisë dhe drejtuesve të Bashkisë së Tiranës, pasi policia në lajmërimin e saj që dyshohet paraprakisht për rrjedhje gazi, një rrjedhje gazi që na u konfirmua edhe nga forcat zjarfikse, ndërkohë që drejtuesit e qerdheve të Tiranës pretendojnë për një zjarrvënie të qëllimshme dhe një dizinformim në rastin e kësaj ngjarje, dhe ato thonë që presin hetimet përfundimtare për zbuluar shkakun e vërtetë sepse ka ardhur zjarri. Po. Klajdi, faleminderit për gjithë informacionet që përcolle. Faleminderit ju, senata. Do të vjojmë me të tjera lajme. Shiu dhe era e fortë ka mjaftuar për të rrëzuar një skelë për masave të mëdha në kryeqytet, vendosur përpara një fasade në rrugën Ibrahim Rugova. Skela u rrëzua duke rrezikuar jetën e kalimtarëve, por fatmirësisht nuk raportohet për personat lënduar. Kanë shpëtuar edhe automjetet e parkuara në anën tjetër të rrugës. Rruga ku rrëzua skela është një zonë e populluar me lëvizje të shpeshtë automjeteve dhe kalimtarëve. Punëtorët kanë bërë edhe largimin e skelës nga rruga për të mos penguar qarkullimin e mjeteve. Arreshjet e Shiut kanë shkaktuar shëmbje masive gurësh dhe dherash në segmentin rrugor Mirdit-Fusharrës gjatë pasdites së djeshme. Mësohet se shëmbja e dherave edhe gurëve ka ndodhur në 3 pjesë të ndryshme të këtij segmenti rrugor, duke bllokuar plotësisht rrugën rreth 10 kilometra larg fshatit Gjergjan. Për të mundësuar kalimin e automjeteve të bllokuara, Ministria e Mbrojtjes pohon se 2 fadroma janë duke punuar në këtë aks dhe po largojnë inertet e shumta. 15 banesa në qarqet Dibër dhe Lezhë kanë dalë jashtë funksionit si pasojë lëkundjeve me magnitudë 5.4 që goditi vendin tonë pak ditë më parë. Drejtori i përgjithshëm i emergjencave civile Çako tha se grupet në terren po kryen verifikimin e dëmeve, ndërkohë që po merren masat për të lehtësuar familjet e prekura. Nga tërmeti i pak ditëve më parë, 15 banesa rezultojnë të pabanueshme në 2 qarqet, Dibër dhe Lezhë, megjithëse grupet e verifikimit janë në terren dhe numri i tyre mund të rritet. Deklarata u bën nga drejtori i përgjithshëm i emergjencave civile, Aki Çako, i cili vijon të jetë në terren në zonën e prekur nga tërmeti i 11 gushtit. Jo vetëm për të qenë pranë të dëmtuarve, por edhe për të parë punën që po kryhet për verifikimin dhe vlerësimin e dëmeve. Ka dëmtime të banesave që kryesisht janë banesa të ndërtuara vite më parë. Kemi marrë masat bashkë me prefektin që familjet të cilat janë realisht në nevojë do të mund të mbështeten. Çako u ndal në disa familje në fshatin Vinjall të bashkisë Mat, Kurdari të bashkisë Klos, ku u shpreh se familjet më të prekura nga tërmeti do të ndihmohen gjatë kësaj periudhe deri në përfundimin e të gjitha procedurave. Jemi të angazhuar totalisht për të ndihmuar jo vetëm me çadra, por edhe me gjithçka tjetër që do t'ju vinë në ndihmën e tyre. Gjithë shteti është në këmbë për të ndihmuar dhe për të mbështetur këtë familjar. Faturonte në vlera të ulta energjinë e një hoteli në Shëngjin, arrestohet punonjësi OSHE-s në Lezhë. Forcat e policisë si dhe grupi i task forces në terren kanë vënë në pranga punonjësin Gzim, i cili kishte manipuluar matësin e një hoteli në Shëngjin me pronar me hillnë, duke faturuar me vetëm 340 lek në muaj. Dëmi shkaktuar nga kjo vjedhje energjisë arrin në disa milion lek. Për të 2 bashkëpunëtorët është hapur procedimi penal, ndërkohë që punonjësi OSHE-s është pezulluar nga detyra, kurse hotelit i është ndërprer energjia elektrike. As pak e penduar që tentoi të mbys 2 vajzat e saj, 42 vjeçarja Rudina Kishta tha në seancën e gjyqit se e gëzon këtë të drejtë pasi janë fëmijët e saj. Pranoi se i vuri zjarrin banesës së bashkëjetuesit pasi sipas saj ai e dhunonte atë dhe vajzat e saj. Pse tentuat t'i mbysnit fëmijët? Ishte kjo dëshmia tronditse 42 vjeçares Rudina Kishta, e cila tentoi të mbys 2 vajzat e saj binjake në urat e lumit Seman, teksa doli përpara tokave të zeza për t'u njohur me masën e sigurisë. 42 vjeçarja tha se zjarrin banesës së bashkëtuesit të saj Ardian Gjika e vuri në shenja akmarrje, pasi ai dhunonte atë dhe 2 vajzat e saj. Rudina tha se kishte 6 muaj që jetonte në banesën e Ardianit në fshatin Grecallit të Fierit, dhe ai gjatë gjithë kësaj kohe ishte nën efektin e alkoolit dhe nuk sillte të ardhura në shtëpi. Pra zjarrin ja keni vënë apo si? Për çfarë arsye?
Ka ushtruar dhunë? Bashkëshorti pinte, Ludina? Nuk sillte asnjë lek në shtëpi? Pasi dëgjoi dëshminë e 42 vjeçares, gjykata e Fierit vendosi për të masën arrest me burg. Ndaj saj rëndojnë 2 vepra penale, ajo e vrasjes për shkak të rrethanave familjare mbetur në tentativë dhe e shkatrimi pronës me zjarr. Një 46 vjeçar ka humbur jetën pak pasi është hedhur për t'u larë në ujërat e lumit Mat në Kurbin. Sipas policisë, shtetësiar Ben Marku është hedhur për t'u larë në lum nga ura e shkopetit dhe nuk ka dalë më në breg. Trupi i tij u gjet pas disa orë kërkimesh, ndërsa në të nuk u konstatuan shenja dhune. Vazhdojnë hetimet për zbardhjen e plot rrethanave të ngjarjes. Partia Demokratike vijon akuzat për koncesionin e check-upit. Deputeti Bart Spahia deklaroi se raporti i fundit i kontrollit lartë shtetit i dha të drejtë denoncimit të opozitës se koncesioni i check-upit është simbol i korrupsionit qeverisë Rama. Raporti i KLSH-s konfirmon se pavarësisht se analizat e check-upit i ka kryer vetëm 26% e popullsi, kompania e Vil Manushit është paguar me 22 milion euro, 7 prej të cilave për analizat të pakryera kurrë. Në një vend ku prokuroria nuk do të ishte nën kontrollin e kryeministrit, zyrtarët më të lartë të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të drejtorisë së tatimeve sot duhet të ishin në burg për abuzim flagrant me fonde publike në favor të një kompanie private të lidhur direkt me kryeministrin. Shëndetësia sot është më keq, sepse Edi Rama, Ogerta Manastirliu dhe Ilir Beqja kanë zgjedhur të japin miliona euro Vil Manushit dhe klientëve të tjerë të qeverisë, në vend që të investojnë për të mbajtur në Shqipëri mjekët dhe infermierët, si dhe për të siguruar shqiptarëve shërbim shëndetësor me standarde. Partia Demokratike është vendosur të anullojë koncesionin e dështuar të check-upit dhe çdo koncesion tjetër korruptiv. Megjithëse Shqipëria vua nga korrupsioni, krimi, mungesa e drejtësisë dhe varfëria, shqiptarët protestojnë më pak se vendet e tjera europiane. Sipas një studimi kryer nga Komisioni Evropian, vetëm 2% e qytetarëve shqiptar të pyetur thanë se kishin dalë në protesta dhe demonstrata gjatë muajve të fundit. Shumë indiferentizëm dhe pak protest. Sipas një ankete të Komisionit Evropian, rezulton se shqiptarët nuk i kanë për zemër protestat në krahasim me vendet e tjera europiane. Shqiptarët kanë shënuar shifrën më të ulët sipas anketës së cilësisë së jetës të kryer nga Komisioni Evropian. Vendi ynë ka përqindjen më të ulët të anketuarve. Vetëm 2% e shqiptarëve të pyetur kanë deklaruar se kanë marrë pjesë në një protestë apo demonstratë gjatë 12 muajve të fundit. Kjo shifër është ndër më të ultat në Europë, por nuk jemi i vetmi popull indiferent. Na ndjekin Bullgaria, vendet baltike, Luksemburgu dhe Slovenia. Në studimin e Komisionit Evropian nuk renditen shkaqet se pse qytetarët shqiptar nuk ngrihen në protesta. Ndërsa muaji gushti dedikohet ekskluzivisht pushimeve relaksuese për shqiptarët. Në Rumani, në sheshin Victoria, mbi 80.000 qytetar rumun, shumica emigrantë jashtë vendit, u mblodhën në demonstrat për të kërkuar dorëheqjen e qeverisë, të cilën e akuzojnë për korrupsion dhe për shkatrim të sartmes së tyre. Ndër vendet europiane ku qytetarët janë mjaft të ndjeshëm dhe ngrihen në protesta për të kërkuar të drejtat e tyre, janë Maqedonia dhe Greqia, fqinjëtan. Në Maqedoni, 10% e të anketuarve janë përgjigjur se kanë marrë pjesë në protesta gjatë vitit të fundit, ndërsa në Greqi 8% e tyre. Rekordin për përqindjen më të ulët në protesta e mban shteti ishullor i Maltës. Vetëm 1% e të anketuarve u përgjigjen se kanë marrë pjesë në një protestë gjatë një viti. Që nga viti 2004 kur Facebook u bë një rrjet i dashur për shqiptarët, këta të fundit kanë zgjedhur në shumicë dërmuese të protestuarit online, ose vetëm protestat e thirrura nga partitë politike. Të dhënat alarmante për dhunën në familje ndaj grave apo problemet me të rinjt ka bërë shoqatat jo qeveritare të shohin sidomos dëshmëri ngritjen e një ministrie pune, së cilës do të ketë në fokus familjen. Sipas qendrës për të drejtat e fëmijëve në Shqipëri, mungon një program kombëtar në mbështetje të familjes, i cili duhet hartuar sa më shpejt. Në një kohë kur shumë kush bie në një mendje se familja shqiptare ndodhet në krizë, Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri vjen me një propozim të ngrihet një ministri ekskluzive për familjen.
Sipas Altin Hazizajt, është urgjente nevoja për të hartuar një program kombëtar në mbështetje të institucionit të familjes, referuar modeleve nordike apo edhe atij kroat. Ne nuk kemi një program kombëtar për sa përket mbështetjes së familjes, pra në vite. Hiq ndihmën ekonomike, me e cila jepet vetëm për familjet e varfra. Në tërësi, familja në Shqipëri nuk merr asnjë mbështetje nga shteti. Dhe kur themi një program, nuk bëhet vetëm thjesht fjalë për investime për familjen, por bëhet fjalë për shërbime, këshillimi, shërbime komunitare. Ne mendojmë se zgjidhja e dur është krijimi një ministrie për familjen, e cila duhet merret pa diskutim me kujdesin për gratë, për fëmijët, për të rinj dhe për moshën e tretë pa diskutim. Që familja ka humbur nga roli i saj edukues e pranoi një pjesë e madhe e qytetarëve. Disa prej tyre të pyetur nga News24 e quajnë sa neglizhencë të prindërve, aq edhe pasojë të zhvillimit teknologjik që ka zbehur marrëdhëniet mes anëtarëve të familjes. E ka humbur. 70% e ka humbur. Përse? Për të tëra llojet. Ndaç për punën, ndaç për sjellje, ndaç për edukim. Prindërit të harxhonin më shumë kohë me fëmijët, edhe atë kohë që të harxhon jo me celularin. E rraf grun, fëmijët e turdhëron 30 burg në shtëpi. Kjo nuk është e drejtë. Shkinë të gjitha drejtat njerëzore në mënyrë të veçantë në Republikën tonë. Ku di unë jetoj në Greqi, se di çfarë bëhet këtu në Shqipëri. Përpara ishte mrekulл çdo gjë kishte të saj në respektimin te ato dhe respektimi e ndjenjave të parë ka nikur fare. Po a janë qytetarët pro apo kundër krijimit të një ministrie ekskluzive për familjen? Jam shumë dakord që një ministri që ndihmojë edhe familjet, ti shikon që ka familje po vriten apo priten. Po. Çfarë do shërbente sipas jush? Për gjitha këto që po ndodhin. Po të jenë si këto lloj ministria që janë hapur, mendimi im është kot. Se çfarë po bëjnë njerëz tani që të bëjnë më vonë? Duhet të ishte një institucion përkatës për gjitha veprimtarinë që kryen ndaj femrës. Rreth 750.000 gra dhe vajza dhe rreth 360.000 fëmijë dhe adoleshent në vendin tonë, të paktën një herë në jetë kanë qenë viktima të dhunës në familje. Shifrat janë përllogaritur nga Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri, bazuar në të dhënat e Institutit të Statistikave dhe UNDP-s. Mbi 100.000 fëmijë jetojnë në varfëri, ndërsa 182.000 të rinje të reja janë të papunë. U kap nga policia teksa do të kalonte kufiri në pikën kufitare të Muriqanit me 19 pistoleta. 3 ditë më parë, gjykata ka dhënë sot masën e sigurisë për suedezin Sebastian Vall, duke e lënë atë në burg. Gjatë seancës 21 vjeçari nga Suedia ka dhënë edhe arsye se pse mori përsipër të transportonte armë nga Shqipëria drejt Suedisë. Gjithsesi, do të lidhemi me gazetarin ton Klodiana Lala për më shumë detaje. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Senada. Armët i mora në Prishtinë nga një person të cilin se kisha takuar asnjëherë më parë. Unë do të bëja transportin e tyre drejt Suedisë sepse kisha nevojë për para. Në fakt kisha ndërmend të ndiqja studimet, por një gjë të tillë nuk e bëra dhe isha i papunë. Këtë shpjegim dha përpara gjykatës për krime të rënda shtetasi suedez Richard Sebastian Vall, i cili do duhet të qëndrojë në masën e sigurisë arrest me burg deri në përfundim të hetimeve të kryer nga prokuroria për krime të rënda. Ndaj 21 vjeçarit suedez rëndon akuza e trafikimit ndërkombëtar të armëve kryer në bashkëpunim. Më herët ai kishte shpjeguar prokurorit Vladimir Mara se kishte udhëtuar nga Suedia në tranzit Turqi dhe më pas drejt Prishtinës ku kishte qëndruar 4 ditë. Kishte marrë të gjitha pistoletat, i kishte vendosur në një çantë të thjeshtë dhe më pas në rrugë toksore ishte nisur në drejtim të Gjermanisë. Armët do t'i dorëzoja sërish në Suedi tek një person të cilin gjithashtu nuk e njoh dhe do të atakoja në momentin që do të bëja dorëzimin. Theksonte mëtej shtetasi suedez. Në fakt, seanca gjyqësore zgjati jo pak për faktin se vonoi jo pak për shkak të përkthimit. Shtetasi suedez u shfaq i qetë në sallën e gjyqit, ai dha shpjegime për të gjitha pyetjet që bëri gjykatësi Sander Simoni dhe ndërkohë nuk bëri asnjë reagim kur gjykatësi i shqiptoi masën e sigurisë arrest me burg, të paktën deri në një vendim të gjykatës së apelit për krime të rënda. Ndërkohë, sipas hetimeve të kryera deri tani nga prokuroria për krime të rënda, bllokimi i pistoletave është bërë në pikën e kalimit kufitar të Muriqanit, aty ku një autobus i linjës Kosovë-Gjermani, i mbushur jo vetëm me shtetas kosovar, por edhe të huaj mes të cilve edhe suedezi Val, do të u ndaluar për një kontroll rutinë dhe aty u zbuluan edhe 19
pistoletat për të cilat shtetasi suedes deklaroi se nuk i ka bler, por janë dorëzuar dhe gjithçka e bënte vetëm për para dhe jo për ndonjë arsye tjetër. Nuk dha shpjegimet më tejshme 21 vjeçari, por ndërkohë gjykata informoi për faktin se përmes prokurorisë është njoftuar ambasada suedeze në Tiranë dhe për arrestimin e tij dhe është informuar edhe për të gjitha lëvizjet që deri më tani ka bërë prokuroria. Hetimet për zbuluar bashkëpunëtorët e tij po kryen në mënyrë intensive. Prokuroria për krime të rënda do t'i drejtohet jo vetëm shtetit suedes me një letër porosi për të mësuar për të kaluar në 21 vjeçarit, por edhe detaje tjera për njohjet e tij shoqërore atje dhe nëse ka patur ose jo precedent të mëparshëm penal, por gjithashtu do t'i drejtohet edhe me një letër porosi shtetit të Kosovës për të mësuar detaje për vendin ku ka qëndruar persona që ka takuar në këtë shtet dhe nëse ka ndonjë pamje të mundshme filmike në momentin që 21 vjeçarit janë dorëzuar 19 pistoletat, të cilat do të dorëzoheshin në Suedi, por ende nuk dihet personi i cili do t'i merrte në posedim dhe për cilat arsye do të përdoreshin ato. Po, Senada? Po, Klodi, faleminderit për gjitha informacionet që përcove këtu në studio. Faleminderit juve. Popullsia shqiptare vijon që do të kurret dhe në vitin 2030 Shqipëria do të ketë vetëm 1 milion banor për shkak të rënjes së numrit të lindjave. Atë që nuk e thon para kameras të rinjt e sqarojnë më së miri prindërit e tyre, gjyshrit që rrisin fëmijët e fëmijëve. Të pyetur nga News24, ata thonë se një nga shkaqet që çiftet e reja nuk lindin shumë fëmijë janë kushtet ekonomike dhe dëshira për karrierë. Shqiptarët po preferojnë të lindin gjithmonë më pak fëmijë. Të dhëna demografike të Institutit të Statistikave tregojnë se lindshmëria në vend vijon të ulet ndjeshëm. Në tremujorin e dytë të këtij viti, lindjet në shkallë kombëtare ranë me 25.3%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Një nga shkaqet që çiftet e reja nuk lindin shumë fëmijë janë kushtet ekonomike. Ato që nuk e thon para kamerës të rinjt e sqarojnë më së miri prindërit e tyre, gjyshërit që rrisin fëmijët e fëmijëve dhe kujdesen për ta. Të pyetur nga News24 për të treguar mbi përvojën e tyre, ata thonë se në kohën e diktaturës, edhe pse nuk ishte kushte, njerëzit lindnin më shumë se një fëmijë. Në atë kohë 4 fëmijë bollë shumë ishim. Tani po, të rritë sot nga një po bëjnë. Se s'ka mundësi ekonomike të rrisin. Pak lekë e rrisje një fëmijë, atë kurse sot duhet një buxhet më vete për fëmijën. Kemi të qartë një rrok shkon vetëm për fëmijën. Me vërtet pagat kanë qenë ai nivel që kanë qenë, po ishin të gjithë njësaj. Kishte kushte për të jetuar edhe ashtu, ndërsa sot janë dhe më të vështira. Edhe karriera apo frika nga humbja e vendit të punës është një nga arsyet për të cilën çiftet e reja preferojnë të mos lindin shumë fëmijë ose të lindin vonë. Ka një pasiguri të madhe, sot jem punë, nesër nuk je. Ndërsa më përpara hyje në punë dhe nuk të nxirrte njëri nga puna. Po ndoshta i kushtojnë karrierës më tepër, nuk i kushtojnë më familjes, gjëra të tjera, ka angazhime të tjera mbase më të shumta. Shqipëria është gjithnjë zvoglim. Mirë po të është i duhet ndoshta edhe karrierën, edhe janë dhënë shumë mundësi pune kështu më prindve edhe edhe duhet me i rritë sa më mirë. Kushtet ekonomike. Kushtet. Ja edhe unë kam vajzë me fëmijë, po e lodhen shumë, detyrohemi lodhimin e pleqt me ta. Ekspertët sugjerojnë që të ndërmerren politika të menjëhershme për të stimuluar lindjet e fëmijëve, pasi me këto ritme shumë shpejt popullsia e Shqipërisë do të shkojë drejt plakjes dhe të kurrjes. Po sipas studimit, në vitin 2030, Shqipëria do të mbetet një vend me vetëm 1 milion banor, aq sa ka përafërsisht tani vetëm Tirana. Sipas të dhënave të Instat, Gjirokastra, Korça dhe Vlora janë qytetet që kanë pasur uljen më të madhe të lindjeve, ndërsa kryeqyteti ka pasur shtesën më të lartë natyrore. Hidrovori i Itales në Lezhë është në ditët më të këqija. Ndotja më së shumti shkaktohet nga vetë komuniteti që derdh plerat brenda kolektorit. Drejtuesi i bordit kullimit thotë se punëtorët e pastrimit u është shkurtuar vendi i punës. Ujërat e ndotura të hidrovorit të Tales në Lezhë derdhen në det. Epidemia është pas dere në rast se situata nuk ndryshon. Ndotja në këto përmasa mund të kthehet në një alarm bakteriologjik e madje rrezikon të nxjerrë jashtë funksionit hidrovorin. Drejtori i bordit të kullimit në Lezhë, Ndue Preka, duke pranuar situatën e rëndë, ka urdhëruar që të kryhet pastrimi i zgavrave, që deri para pak kohësh kryhej nga punëtorët e pastrimit. Por këtyre të fundit u shkurtuar vendi punës dhe kolegët elektropompista e kanë të pamundur të kryejnë dy detyra. Ka një porosi të prerë atje, një urdhër shumë radikal nga ana ime, që mbeturinat toksike të pastrohen
ditë, natë dhe të mos krijohet asnjë problem, qoftë problem imazhi, qoftë problem me errat e këqija për pushuesit në afërsi të hidrovorit. Por është shkurtuar fuqia punëtore, e gjykoj që punëtorët e zgarave duhet jenë. Ky funksion ju është kaluar elektropopistave, teknikëve të hidrovorit, që ato kanë përgjegjësinë, kanë dhe ngarkesën. Ndodhësit kryesor janë banorët e zonave përreth, pasi ata hedhin mbetje të ndryshme shtëpiake në kolektor, duke i shkaktuar mjedisit ndotje të përmasave të mëdha. Luna plot mbeturina, 4 pushues dhe një panoram të shumtuar janë ato që ka ofron plazhi i Bizës në Durrës. Plazhit nuk i ka mbetur asnjë grim nga shkëlqimi i dikurshëm, ndërsa sot mban rekordin si plazhi më i ndotur në zonë. Naim Vati prej vitesh frekuenton plazhin më të braktisur të Durrësit. Plazhi i Bizës është i mbytur në plera prej vitesh. Duna të tëra me plera gëlojnë në këtë plazh dhe nuk ftojnë pushues të tjerë përveç grupit shoqëror të Naimit. Mbetje spitalore që sjell lumishëm, kanaçe, mbeturina ushqimesh, shishe dhe qese plastike, i bëjnë karqellok çdo kujt që i bie rruga në veri të Durrësit. Ne që të shikojsh të dhemin syt me e pa. Aq keq është. Qeveria s'ka vë dorë kërkuni këtu. Para të 90-s, ka qenë plazhi më i pastri, më i mirë që ekzistonte. Këtu mund të jetë zona arsiron e si ujë mund të jetë shumë i mirë, po s'ka vë dorë shteti. Këtu kur të vish këtu na vjen shumë i mirë, ajri i pastër. Këtu në mjedis spitalore kam pa. Këtu mund të ketë tonelata pagure në mjedis spitalore. Unë kam në 2 orë të pastroj ven, heko kam çadrën, kam në 2 orë të pastroj ven. Dikur plazhi i Bizës frekuentohej nga qindra pushues. Sot një kasolle improvizuar mbledh ata që kujtojnë kohën kur plazhi gëlonte nga pushuesit. Thonë se nuk kanë mundësi të paguajnë nëpër plazhet private e detyrohen që plazhin ta bëjnë këtu, në mes të plerave. Nuk ina bose me shku me marrë atje shazllon ose me bëj shefi me marrë pjat pesh 20-30 lekë. Ne jemi pa ta karte me shku në për plazhet luksuze. Vim që to se jemi me speletroz. Mbani pastër mjedisin, ka shkruar Naimi në një copë kartoni. Ti ngëllon ironike pasi instancat përkatëse e kanë haruar plazhin që noton mes mbeturinave. Policët italian dhe ata maqedonas janë bërë pjesë e shërbimeve policore të Sarandës gjatë këtij sezoni turistik. 3 forcat policore janë organizuar në patrullimet përbashkëta në ndihmë të shtetësve të huaj që pushojnë në këtë zonë. Të shkrirë me turmën mes qytetarëve ku veç uniforma i dallonte, ishte lëvizja e radhës e mbrëmjes së të martës të policëve italian dhe maqedonas krahas atyre shqiptar. Policët e huaj janë tashmë pjesë e shërbimeve policore, së bashku me ata të Sarandës, gjatë sezonit turistik, duke pasur si punë primare të tyre për kujdesjen për çfarëdo lloj problemi që mund të kenë bashkëkombësit e tyre, kryesisht italian dhe maqedonas, që në këto ditë gushti janë të shumtë në Sarandë. Madje ka prej tyre të punësuar që gjatë sezonit kanë hapur në Sarandë edhe bizneset e tyre turistike. Gjatë lëvizjes së grupit pati turist italian, që teksa shprehën habi për praninë e karabinierëve, afroheshin pranë tyre për të shprehur edhe ndonjë shqetësim në akomodimin në qytet. Ankesat e tyre merren menjëherë në shqyrtim për zgjidhje nga patrulla e policisë së Sarandës. Ata janë 3, Giovanni Striamo e Tommaso Rossi nga Interpol Roma dhe Adnan Iljazi me shërbim për rendi dhe qytësi në policinë e Kumanovës në Maqedoni. Sipas shefit të rendit në komisariatin e policisë së Sarandës, komisar Asim Canaj, ky bashkëpunim ka rezultuar i frytshëm. Kjo është një detyrë e përbashkët dhe neve në çdo mbrëmje dhe gjatë ditës ushtrojmë monitorim të rregullit dhe të sigurisë në plazhe, në ambientet me hoteleri, në ambientet social-kulturore, gjatë qetitores dhe kudo ku ndodhen turistët shqiptar dhe të huaj. Kjo mënyrë bashkëpunimi është efektive, sepse japën ndihmën e parë ndaj kërkesave dhe ankesave që kanë shtetasit e huaj. Nell'ambito del servizio di cooperazione internazionale di polizia. Jemi këtu brenda shërbimit ndërkombëtar të policisë. Raportet ndërmjet Italisë dhe Shqipërisë po forcohen. Le të themi se po eksperimentojmë që nga ky vit një veprimtari të përbashkët për të dhënë asistencë, sidomos për turistët italianë në pushimet e tyre.
që kur ata zbresin në Sarand, ne do të kujdesemi vazhdimisht për gjithë periudhën që do t'jenë këtu. Këto ditët e para, italianët e kanë vlerësuar prezencën tonë, sidomos kur punojmë me policinë shqiptare për të zgjidhur problematika të ndryshme për shtetasit italian, të cilët vinë në një territor që nuk e njohin. Punojmë në Sarand shumë mirë dhe jemi mikpritur shumë mirë nga pala shqiptare. Ne jemi prapë njëjtë për mbështetjen e policisë shqiptare këtu, për turistët që vinë nga Maqedonia. Ne kemi vetëm se si mbikëqyrje këtu, që në qoftë se ka nevojë për përkthyes, që disa nuk dinë as anglisht ose gjuhën shqipe, të jemi ne këtu që t'i mbështesim në përkthimin edhe shumë mirë është ky bashkëpunim dhe për qytetarët edhe për turistët është më e mirë. Në kuadër të masave për mbarvajtjen e sezonit turistik, përveç forcave të planifikuara nga Drejtoria e Policisë së Shtetit dhe Komisariati i Policisë Sarand, janë edhe forcat policore shqiptare maqedonase me qëllim që të bashkëpunojnë për sezonin turistik, duke organizuar patrullime të përbashkëta, në ndihmë të shtetasve të huaj që pushojnë në Sarand, për mbikëqyrjen e jetës së turistëve gjatë sezonit veror, madje edhe duke u interesuar për çfarë ata kanë nevojë.